problemi me mungesën e pasaportave nuk shifet të zgjithet shpejt. Zëvendës e Plotësuese në Ministrinë e Pume të Brenshme, Slav Janka Petrovska, tha se për problemin e fjalë, kanë reaguar dhe se presin zgjithet të problemit. Ajo pranë që të gjithë funksionarët janë të zënë për fushatën para zgjithore, por qytetarët nuk meritojnë të mbeten penk pa dokumente u dhëtimi. Këtë deklarat, ajo e bëri gjatë vizitës që u abori stacionëve dhe njësitëve policore në të tofë, zherovjan dhe gustivarë, ku folëm për rendin dhe qetësinë publike dhe obligimet e policisë gjatë periudhës zgjedhore Unë kam reaguar dhe e kam njoftuar ministrin, edhe shërbimet ka njoftuar se ndo njëherë mund të paracitet problem me dokumentat e uthimit. I bëjmë thirje ministri që në kohë se më të shpejt të si lë vendim që të dilet në ndih me qytetarve. E di se se fund mi jemi të gjithë të preukupuar me zgjedhjet dhe kjo është e drejt legjitime, por qytetarë gjithashtu kanë të drejt që të kenë dokumentat e tyre të uthimit konform ligjit, pres reagim të shpejt për te kalim të problemit, pra përgjeqësi duhet të ketë sepse dhënje dokumenteve kontrolave të udhtimit për qytetarët duhet të jetë prioritet edhe është përgjegjësi e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Unë apeloj që të gjendet zgjidhja sa më parë. Në vend që të merremi me disa gjëra të kota, duhet të dalim në shërbim kërkesave të qytetarëve, konkretisht për këtë çështje. Për këtë situatë, Ministri Teknik i Brendshëm Natje Çulev sot ka akuzuar për arsin e tij në këtë digaster Oliver Spasovskin, Ministri i Teknik i Punëve të Mbrojtshme Çulev tha se Spasovski në mënyrë të jashtëligjshme ka realizuar tender për funizim të dokumenteve të udhëtimit dhe ka firmuar së marrëveshje me kompaninë gjermane Veridos për prodhimin e dokumenteve për vitin 2016-2017 në shumën mbi 12.8 milionë euro. Për shkak të ekzistimit të indikacioneve që janë të lidhura me fakte dhe argumente që nga persona përgjigjës në MPB është keqpërdorur detyra zyrtare. Me të gjithë volumin e probave materiale, është njëftuar Prokuroria Publike për krim të organizuar dhe korupcion, për jetim të mëtejshëm, tha Natje Qulev, Ministrë Teknik i Punve të Brençme. Akuzat të Qulevit, Krye Ministri Spasovski i Quan Parala, kërkon nga i të zgjith problemin me dokumentat personale. Sa ishon, shonë nuk ishte probleme me pasaporta as me letër njoftime, letë, letë ullë dhe të zgjith problemi në vend që të të rëgoj Parala në opinion. Për atës e qfar do ka, egzistojnë dokumente, Unë me sa di ka njoftim dhe ju bëj thire organeve kompetente të ahetojnë rastin. Êshtë të bërë se si është bërë, por në interes të qytetarve me një procedurë legale dhe ligjore, po hojli vërë Spasovski kërë teknik. Rëth 10.000 shtetas janë në prigjit për marrin e pasaportave. Burime të ministrisë së punve të brendshme thanë se rezervat e pasaportave janë nga fundi, përkatsisht 5.000 të tipit A dhe vetëm 300 në dy gjuhë. Zëvëndës Ministri Brenqë Magiminuhiu tha se rezervat që kanë do t'i përdorin për raset urgjente, si për që është shëndesore dhe për viza pune. Aktualisht, 8.000 kërkesa janë për pasaport në dyunë Macedonase dhe 2.000 të tjera në dyunë Shqipe.